Ne u kthyem pas dite në Pennsylvania nga Florida dhe mami me babin tim edhe Daiwa na pritën. Kështu erdhëm te shtëpia dhe vendosëm që të ndezim pak zjarrin, të bëhemi çik tym që jemi në shtëpi, sepse zhurmën e kemi tonën patjetër. Koha ishte shumë e mirë. Ishte ngrohtë edhe këtu dhe fëmijët po loznin për jashtë, u kënaqën, ndërkohë edhe neve u kënaqëm duke pirë nga një gjë, burrat pivën birra si gjithmonë. Dhe këta vraponin pa pushim. Më pas, ditën tjetër, përsëri ishte shumë nxehtë dhe vendosëm që të frym këtë pishinën e kalamajve, të cilëve nuk ju priteshe të hynin. Kanë lozur, janë kënaqur nga uji në ujë. Të nesër me Daiwa ishte në punë, që kështu nuk ndenjë, vetëm unë me mamin edhe me kalamajt isha në shtëpi sepse isha lodhur, kurse burrat që gjithmonë shkojnë në punë. Edhe këta të dy që nuk kënaqen asnjëherë, por u ka vajtur shumë mirë sepse nga plazhi dhe këtej ishte ngrohtë dhe nga pushimet në pushime, këtë javë na e ka dhënë për shi.